Ska lidhje me këtë se u nis me këtë tjetrën. Hajde të ishte, ja, edhe më thot mu qa thuje vetëm se ti s'ke dit barabart me ne. Për qa s'kam dit, a jam këtu më? Apo piti, po të flasun. Jemi barabart. Nuk komen një tjetër këtu. Kena ka kërrat para me e njeri, Allah. Dijo, juve jeni të rinj dhe kemi marrëdhënie që është krijuar në hyrje, në rifutje. Ajo gota atje, ai çuni aty, un kam pas gjë marrëdhënie përpara. Po. Dhe ti kur vjen ke pritshmëritë të tuaja. Ai jo, ti ke. Mirë, keq i ke. Ai fut kasetën, un fut kasetën. Po më flet mua. Dhe ai në këtë, un Franceskën e kam rrëtë shumë xhan, që kjo është dobësin lojë dhe un e di shumë mirë. E di. Ai e shef marrëdhënien dhe ai është vetëm këtë rast dhe ai nuk është mësuar të eci vetëm. E, dhe çfarë bën? Fillon vjell vrerë për mua që ky s'është lojtar. Mos e llogarit ti këtë, mos e bëj ti këtë, po si ka mush ditët njëri, mund të ketë mush 100 ditë, po s'ka mush ditët që mos më llogarisë. I thot francezit. Po. Kaq. Se un kam zjet me mos u përfshi dhe me mos u bë se s'kan qenë biseda me të drejtën që më përkasin edhe që më përfaqësojnë. Me qenë këshu, me dur lart, që baba durt. Mirë, këtu si jonë, s'është puna jote me atë. Po pra po, po flasë. Sa i përket që ndihë që në atë që... Sa i pretendoj, frajë. Po periudhen që unë kam hik, me thënë drejtën kam thënë shqyrë që kam hik. Mos na bëjt e ti atë që të mirë e ti mërzotit. Se në dhe ne që i nga gjotë, që në këqia, ku tëmë. Mi pra mirë, po tashi, ju e shëshon, e disi jeni ju, unë nuk e thash për këta. Unë e them që e qa kemi bë nësa, mirë, jemi siel nësa, mëse, oke, pa tjetër ka pas tension, këtë këshu shprejt njëri ju, si jemi bë, jemi bë copash, kemi thënë gjëra që së mendoj. A në tha për dhomë, nga që anë të kam prishtë anë e gjumit, në fakt e i në dhomë, dhe në këto gjërat e... S'ke prish gjumin, po pe dhe unë thash, dhe unë ty të thash, sa pa i tha, të unë ty të thash, për punë, për regullë, për këshu, a i është zotni, dhe pa tjetër. Ama e kisha në pjesën që mos përmene në qinditëshin, vetëm lullet edhe këto, se e rukëtimin e kam, pra, vazhdoj rukëtimin. Ato qia dhe rukëtimin janë thonë, stërëtonë, diskutojnë, qdo ditë, debatohet. Qyqyr që ullën i e... Vetëm për të mirat nuk fritet në herë tu. Po pra. Edhe është momenti tash që të hedhë një syve. Në përmjerë nuk vitet në erë tu. Pa, hajtë me jura. Po këtu tash i ti mos bëj si kur gjarë në hona. I qenë të shmitar që tu edhe është qesh, edhe është shku mirë, edhe kena një të rahat. Mos e pyti mu. Po qërë, pse këtu vetë më shere shamaten, po? 99% po? Jo, për atë. Dhe shere dhe shamata të nivellit nuk di. Po, a ju. Ka dhe gjërat mirë më burë. Palaj nuk maj me nëjë gjënë kërku. Ta shë tepër të me e thonë që i ka patë 99% shumë. Unë flasë për judhën, kur unë shisha. Ka qenë e tesë, këshu e shofë unë. Jam gabim, jam gabim. Këshu e shofë. Qënë ti i tecinu me 2-3 njerës? Po 20 njerë kërë bërë galata. Kam qenë me 20, jo me... Këptan? Po që mua, kjo së më përqenë, që vi këtu dhe të quat që ajtë mëse kërë ka qenë pushim, jo me jo, s'kam qenë pushim. Dhe më s'ka lidhja dhe s'ka të asotë. Këtë më tha, këtë më tha, dhe ma tha dhe dje, mos e thuj mo, dhe se ke thonë ti, e thot a i që unë e kam afer, po jo më vla se do t'a shofim, se sa, do t'a shofim. Ti është zdoja, ishte zjedhje, ja thash edhe ti me mëje. Ja thash, ishte zjedhje. Po për t'ap gojën e, edhe për t'u rikëthyë, në sekonda mëj. Dua dhe e bëj. Doja dhe se shifja vete. Rikëthe me sekonda. I love you, unë të du fort edhe të versoj si shok. Dhe të kam brojtur sa herë që të kanë rëmë. Nuk kam vështërimin tim që kam parë të drejt, kam dhe zërë për ty. Po më leo të them që një gjësë më ka pëlqyre. Në njëra se si hike momentin që... Sepse, ja të them unë. Je, pse, qap. Ja të them unë. Dorin do të gjojë Romeo që të përdojnë të ironin e tjetërin e tjetërin. Po të them, po të zej zotin që nuk ka qenë arsua Romeo zero. Të them, unë jam emocional. Në atë fasë që unë isha, nuk është se kisha nëjë dashnit modhe nga gjithë. Po. E kisha vetëm nga një person, dy. Se nuk e kisha, hoqa... Dorën mund nga e përta e përta e përta. Hoqa tërturën. Dhe shifësha, ca njërës që ishin prit.
Më lirë ta sqaroj. Shifsha ca njerëz që u bën dy grupe, u bën kundërshtarët bashkë. Jo, mos u ngjera drejt. Dy elita, grupet e veta bashkë për të më nxjerr jetën dhe për të më zhduk nga shtëpia. Dhe ja dolën. Për çfarë duhet ja japim dorën? Për çfarë? Emocionin me veten. Për çfarë më? Se më deshën shumë. Jo, se s'kam. Më respektojnë tani, tani mos bëjmë kështu si, mos bëjmë kështu. Jo, pra jo. Kam ndeshje futbolli Karramuan shohën me Europën me nona me gjona kështu dhe fillin jetë dora kur marrën loja. Po le të shihmë atë të kotë. Pse duhet me bushu kot? Oh, you do fort. Oh, ma bëj kot. Se ndjeva, nuk e ndjeva. Kshu e pash, kshu. Tash e di. A kupton, Olja? A shkret normal? Ka gjona që shkojnë dhe më keq. Në 1 orë gjysë aty ka. Kur janë që gjithë që ngelin, shkon drejt te banaku. Nëse shem që gjithë që çorë thua, e faleminderit nevoja çojni. Thash, ju dua, ju dua, më u pafshim. Ju dua dhe ikë jashtë grafit. Po, sepse nuk e ndjeva. Suksese dhe kaq, për çfarë duhet me bë falsitete? Nuk i bëj dot në Roza. Ashtu e niva më Julia. Ashtu e niva, isha cop, isha i dërmuar, isha i shtypur. Isha një presion tjerëzakonshëm duke e majtë vetën në një mënyrë ekselente dhe për këtë jam e përtas fort edhe jam krenar për rrugëtimin tim, me vërtet jam krenar. Dhe do bëja të njëjtën gjë pa heq asë një pik, asë një presje. Do bëja të njëjtën gjë. Dhe, kur nuk mora asë, nuk mora... Nga lëvizja që ke bërë ti, Big Brother u bëj interesant, që për i lëvizis që ke bërë ti. Ti e vajzë shumë e zhuar, edhe unë prandaj të vërsoj. Që është bërë Big Brother interesant. Por, ajo i kënja, ti më ngecë mua, nuk e ndi, nuk bëj dot gjonat së përcu me lejtë. Like, si kur ti kështë dhe në ullu, unë gjithë, s'ka nevoj. Nuk bëj dot. S'ka nevoj, shifemi jashtë. Oke, a shumë ndi, e di pse, thash mbaroj, mbaroj, iku, për qa, unë biles dhe pishmani, po ta shofësh, në gjithë gjën, kisha halë mos jepësha Albit në ngarkes. Albit kisha halë mos jepësha se... Po... Unë dorëzova stafetën dhe i thash, jepi ti tash i për mu, këte i kam të në Albit. Dhe pësa i sa hapi gojën kur.